Të gjitha ata maturantë që kanë vendosur të vijojnë studimet e larta do të kenë mundësi që të hënën më 27 korrike deri më 1 gusht të aplikojnë në faqen zyrtare të portalit U-Albania për të përzgjedhur degën e tyre të studimit. Drejtori i Rrjetit Akademik Shqiptar Arjan Xhelaj sqaron se maturantët duke u bazuar mbi notën mesatare si dhe kriteret e vendosura nga universitetet përzgjedhin deri në 10 programe studimi sipas preferencave të tyre. Me fillimin e procesit të aplikimit, data 27, procesi vijon për 6 ditë, siç ka qenë çdo vit. Është i hapur gjatë gjithë kohës zyrtare, kështu që nuk kanë nevojë ose ankth për të aplikuar i parë ose i fundit, aplikon gjatë gjithë momentit deri ditën e fundit në mesnatë, procesi është i hapur. Aplikimi mund të kryhet në çdo mjedis ku ka akses interneti, si në shtëpi nëpërmjet telefonit, por dhe pranë çdo shkolle të mesme, në ato raste kur maturanti do të ketë nevojë për të konsultuar me mësuesit. Ti mund të aplikosh nga çdo kompjuter, pik interneti në Shqipëri, jashtë Shqipërisë s'ka rëndësi fare, mjafton që të kesh idetë e qarta sepse mbas mbylljes së procesit në momentin që ti e ke konfirmuar aplikimin nuk mund të rikthehesh mbrapa për të bërë një aplikim tjetër. Pas kryerjes së regjistrimit në degët përkatëse, çdo maturant ka të drejtën e regjistrimit për 2 ditë rresht në fund të çdo raundi nga një program studimi që ai ka zgjedhur më parë për të regjistruar kështu në një tjetër program studimi. Raundi i parë i aplikimit nis më 26 gusht deri më 8 shtator. Raundi i dytë vijon më 15 deri në 17 shtator dhe gjithçka përmbyllet me raundin e tretë në datat 8 tetor deri më 21 tetor 2026.